I intubuar në reaminacion shfaqet sëmundjarën nga e cila vuan Fatos Nano. Prej disa ditësh ish kryeministri Fatos Nano është truar në spital pasi mësohet se vuan nga insuficiencia respiratore. Ai ndodhet ish truar në reaminacion intubuar, por gjendja e tij është përmirësuar. Parametrat jetësor të ish kryeministrit janë përmirësuar dhe pritet që ai të dalë nga intubimi dhe të marrë mjekim normal. Nano vuan prej kosh nga kjo sëmundje dhe ka marrë disa herë mjekime në spital.